Luiz u trondit kur dëgjoi fjalët e Kiarës. Nuk mund ta besonte që ajo kishte ndjenja kaq negative ndaj tij. Ai gjithmonë kishte menduar se po bënte gjithçka që mundej për ta bërë atë të lumtur dhe se ishte një partner I mirë për të. Por tani ai e kuptoi se mund ta kishte mbytur atë me dashurinë dhe vëmendjen e tij. Ai ndiej I dështuar si burr dhe I dashur. Ai nuk dinte të rregullonte gjërat mes tyre dhe ta bënte sërish të lumtur Kiarën. Ai thjesht u ul atje, duke u ndier I pafuqishëm dhe I humbur. Nga ana tjetër, Kiara u ndje e lehtësuar që më në fund tha mendimin e saj. Ajo kishte mbushur ndjenjat e saj për një kohë të gjatë dhe ishte një peshë e madhe nga supet e saj për t'i shprehur më në fund ato. Ajo vetëm shpresonte që Luiz ta kuptonte dhe t'i jepte hapësirën që I duhej, por me kalimin e natës, Kiara filloi të ndihej fajtore për fjalët e saj. Ajo e dinte që Luiz e donte shumë dhe nuk donte ta lëndonte. Ajo filloi të pyeste veten nëse po tregohej shumë e ashpër me të dhe nëse po reagonte tepër. Ndërkohë, konkurrentët e tjerë në shtëpinë e Big Brother po ndiqnin shfaqjen e dramës. Disa prej tyre po përflitnin për luftën, ndërsa të tjerët po përpiqeshin t'i ofronin mbështetje si Kiarës ashtu edhe Luizit. Ishte e qartë se tensioni mes të dyve po prekte të gjithë në shtëpi, me kalimin e natës, tensioni mes Kiarës dhe Luizit dukej se u zhduk paksa. Filluan të flisnin më qetë dhe racionalisht, madje ndan edhe disa momente të qeshura. Ishte e qartë se ata të dy e donin ende shumë njëri tjetrin, por duhet të gjenin një mënyrë për ta bërë lidhjen e tyre të funksiononte pa e mbytur njëri tjetrin. Vetëm koha do të tregonte nëse Kiara dhe Luiz mund të kapërcenin mosmarrveshjet e tyre dhe të ndërtonin një marrëdhënie më të fortë dhe më të shëndetshme.